Këtë vit, ditën e Evropës e festojmë gjatë tër muajit. Nga 5 deri më 28 maj, do të nisim me arti kultur. Brushat e ngjyrat gati, se kemi me vazhdu me murale e ekspozita. Mandej, të ulemi e të mësojmë për njani tjetrit. E ma e rëndësishmja, të fitojmë shkathëci të reja. Dita e Evropës është për të gjithë, të mëdhenj e të vegjel. Dhe të mbyllim një muaj të bukur me shëndet, rekreacion e sport. Në ndiq në rrjetet tona sociale për mos me t'ik as një aktivitetë.